pak z, tutëm, draft... që, vetëm pak sholak, na e pak z tek boxit, ta dëgjojmë njeri tjetrin, se e kemi pak problem, urno. Tek draft statuti, dhe më thonë, shumica punve e në kry. Edhe zoti Kurti ka marrë obligimet e ti, me ato dy marveshet që i ka bo, ta shem të i fol vetëm për një draft statut, për cilën kryeministri tha që është pajtu, edhe unë mendoj që këta dy krye negociatorët aty do të diskutojnë çështje, kryesisht pika ku mund të negociojnë. Çka mund të jetë ato? Se këtu çfarë po shkruan, plani implementues, marrëveshja bazike 27 shkurtit, aneksi implementues 18 marsit dhe plani i ri për ecje përpara 21 tetorit. Dhe i bie me një farforme, i bie një këndvështrim pak më i gjerë. Po tash, por po flitet që do tjetë që shtje statut dhe asë. Qeveria ka më dalë ty më thonë, ke më folë vesh për asociacionin. Jo. Dhe më thonë, kryetema është asociacionin. Shumë mirë ta që insistojnë, atë jemi zbatu gjitha marveshet, mirë po ne përshojmë që kryetema është draft statuti. Dhe, këto ka një pajtueshmëri, mirë po kam thonë që është çështje që a do të kryj Kurti tash, kështo ta filloj implementimin e plot, apo do të presë që ta marrë edhe një mandat. Mislimi tha derisa që janë amerikanët në lojë kështu direkt zbohet asnjë gjë. I bie vetë gjithçka për ti. Dje ma, jeni të po çu kryqja puna veç. Po dalim me mshël syt. Po dalim me mshël syt. Nuk mendoj që është kryet tema asociacioni. Çka kanë atë marrëveshje? 6 pika para asaj. Tani është e shtata. Si mundet me qen kryet tem asociacioni kur asociacioni është vetëm një pikë e marrëveshjes bazike e që është kryesore. Po kuptoj që ti mënuesh me jo smunona, po logjika s'mund thot. Po këto hec ka logjik. Aden. Këto jem të i fol për një sand 10 vjet. 2013-2023 jem të i fol për një asociacion. Edhe tash jemi në këtë pikën që duhet me kry dikush. I ka rauhisë e Zotit Kurti, e ka ditë çka ka me bo, na ka rajt, ka thonë se bëj, e ka bo, tash, po ai pepranën, ju s'pepranën, tash o s'pekuptoj. Apo dhe më onë, më shkoni për te i Albinit, se s'ka ku shkanë sa jeshtë. Shkojnë anë, ku dojnë? Gashë për shkojnë për te i Albinit? Shkojnë anë, ku dojnë? Po të shkojnë për qove, po së të mirë. S'kena forgje për me lo, ato është qia jote. Ti që sheshe apo dal mirë dhe asë po dal, s'kene vojnë mu bëzdit, shumë. Ka po bëzdit e qëllë në qysh. Qëllë ku jam shumë komat, edhe gjithmonë jam kanë komat, për faktin që gjithmonë kam thanë ato që në fakt i kam mendu edhe pa undiku prej askujt. Edhe në këtë frym, tash, unë kam drejt me edhe pjesën historike me përmend, edhe pjesën e zotimeve edhe ato që ka ndodhë. Ajo që ka ndodhë është që kryeministri Kurti e tha dhe dje në një intervist që draftin e propozuar e ka pranu, mirë pa e ka dhënë disa rekomandime, bela atë mashtrimin, atë që farë mashtruse, atë dy drafte tjera, kur me ka pas drafte? 2013-2015. Shumë gjuhë ashpër nga ana juaj, ju shueni për një kujdes në gjuhë. Po dhe edhe kjo për tej. Nuk shkohet për kështë? 2013-2015 tha dy drafte. Ku ka pas drafte? Pse s'pi nxjerr kryeministri? E ka këtë pushtetin, i ka këtë letrat, ti nxjerr tha që 2013-ën Hashim tha që e ka bërë që draft statut. 2015-ën Is Mustafa. Bati sinqert, o burr një herë njët. Se një herë njët. Për që tim. Okej. Okay. Matosh, çfarë pres të nesër nga Ballavaçimi Bislimi Petković. Pa këto, diçka konkrete apo Zoti Bislimi dhe Zoti Petković apo? Këta janë vegla domethënë.